Biznesi i basteve sportive nuk mund të trajtohet si një kopeka që ka shëvjedhin. Është kjo deklarata Ertan Shytit, kreu të shoqatës së basteve, i cili sot në emisionin Rreze Dielli u shpreh se vendimi i qeverisë për të mbyllur pikët e basteve sportive është tërësisht i pastudiuar. Shyti theksoi se rreth 20-40% e këtij sektori është informal, ndërsa shifra e tyre që luajnë në mënyrë të paligjshme baste online është e frikshme. Nuk mund trajtohet si një kopeka kaçakësh që keni vjedhur, që keni vjedhur, dhe tashi nuk ju lëmë më të vjedhni, sepse kjo nuk është mënyra se si biznesi trajtohet. Të hysh në këtë si thua, iniciativë, pa pasur një projekt. Okay. Ne e dim që kompanitë e basteve paguajnë 45 milion euro taksa shtetit. Nëse një strukturë shtetërore më thot që ka harxhuar 1 euro për të bërë një studim social, sa janë njerëzit që janë të varur, cilat janë problemet, si zgjidhen? Ndërkaq, pedagogu i Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin e Tiranës, Rezart Prifti, tha se kjo iniciativë është pozitive veçanërisht në aspektin social. Si vendim është shumë i mirë. Dakord. Teorikisht ka disa probleme, por jo shumë i mirë si vendim në ana sociale, nga ekonomika hajta diskutojmë tani. Por un kam një problem me këtë pjesën e aksionit. Çdo gjë në këtë vend është bërë për herë me aksion. Ku un dëgjoja që aty janë 7000 të punësuar. Po. Çfarë kanë sipas të dhënave? Ata zotëri dhe zojat nuk janë të punësuar fare. Un i quaj pa punë ata. Pse? Po sepse për mua një person që ka një pik basti, nuk ka ndryshim nga ai që shet fare. Sepse nuk është i kualifikuar, nuk ka arsimim. Nuk është kualifikuar, a specializuar, a rasi gjë.